A vetëm, s'u pengon kërkush. Ai vetëm këtu. Gjeladin Saliu ti duhet shpesh të kaloj këtej për në vendlindjen e ti në Preshev nga Gjilani, por jo gjithmoni lejohet që të kaloj në pikëkalimin kufitar në Muqibabë. Unë jo me dy nështetësi, të Kosovës dhe të Preshevës, sepse e kom në vendlindjen atje. Edhe e dyta në të nëmën të hecë si shkoj, kom shku edhe prap shkoj, veturën e kom në emën tem me regjistrimi, me tabela, me gjitha, kurse një policë që është i në vëbërdës dëmonë, ai është Filips mos gaboshe ku emrin, edhe ai sa arti në drejmë këtu që nuk më lejon me dalë në tonë. Saliu konsideron se polici i cili punon në uniform të Serbisë ka kthyer në problematik personale këtë çështje. Na jemi një 4-5 vjet që na ka marrë domosin sy të ketë si thëmë na, edhe kështu që arsyeja nuk e di ku është, po këtu para 2 viteve domon dënimin ma kanë shqiptu 1200 euro. Edhe ma kanë hekë edhe taksën rrugore, edhe u desh me pagu pa tjetër. Lidhur me këtë nga policia e Kosovës, thanë për televizionin se pikëkalimi është i hapur për çdo qytetar, përjashtimisht ata të cilët nuk i plotësojnë të gjitha kushtet për qarkullim. Nuk ka ndonjë rast kur qytetarët të cilët shfrytëzojnë këtë pikëkalim kufitar mes Republikës së Kosovës dhe Republikës së Serbisë të ju ndalohet hyrja apo qarkullimi nëse i plotësojnë të gjitha kushtet për qarkullim, me përjashtim ata qytetarë të cilët nuk posedojnë dokumente adekuate, siç parashihet qarkullimi i qytetarëve mes këtyre dy shteteve dhe mund të kenë ndonjë ndalesë sipas ligjit. Policia e Kosovës pranon se disa kategori të qytetarëve po hasin probleme për ta kaluar kufirin. Personat shtetës të Serbisë të cilët drejtojnë automjete me targa serbe, por patën shoferin e kanë të Kosovës, dhe personat të cilët drejtojnë automjete me targa kosovare, por të cilët kanë patën shofer të Serbisë. Lidhur me këtë, Gjeladin Salihu i është drejtuar edhe qeverisë së Kosovës që t'i shmangin këto probleme në mënyrë që t'u lehtësohet qarkullimi.